Ne dham një shembull të mirë për gjithë politikën shqiptare. Bashkë me kryetarin e Partisë Demokratike, me kryetarin e bashkisë e me gjithë forcat tjera politike, ne jemi gjithë bashku për ta festuar e për ta krimtuar këtë ditë kaq të rëndësishme të historisë rrethit tonë. E kështu do të jemi së bashku edhe më 28 edhe më 29, sepse janë ditë të shënuara në historinë e një kombi që lirinë e ka fituar me forcat e veta. Doja domosdoshmërisht që këtë rrugë ta inaugurojmë ditën e çlirimit librasht. E jo pa qëllim, sepse ndër gjitha krahinat apo njësit përbërse të librashtit, ne si Qermenik kemi një merit të pak kontestueshme për kontributin që kemi dhënë në luftën antifashiste nacional shqiptare. Si në shikoni, kemi përfunduar fazën e dytë të rikonstruksionit të rrugës librasht funarës, një rrugë jashtëzakonisht shumë e rëndësishme për banorët jo vetëm të Funarësit, por të gjithë Qermenikës, një zonë krejtësisht e izoluar në vite dhe me infrastrukturë shumë të rënduar, ashtu sikurse për fat keq janë dhe shumë rrugë të tjera në bashkinë Librasht. Ne do dojmë të falendronim shumë qeverinë shqiptare që bëri të mundur nëpërmjet Fondit të Zhvillimit Rajone financimin e këtij projekti, i cili është shumë i rëndësishëm, ndërkohë që do donim që vëmendja e qeverisë së bashkisë Librasht të vazhdonte të ishte e tillë, e shtuar, për shkak se ne trashëgojmë një infrastrukturë jashtëzakonisht shumë të rënduar, edhe në një si të tjera ish komuna, të cilat rrugët që i lidhin fshatrat me rrugën nacionale apo dhe me vetë qendrën e bashkisë i kanë në një gjendje jashtëzakonisht shumë të keqe.
mundet apo si mundet. Ka të vegur një. Mëllë të e në fare, dhe e të e në fare.